Nuk kam fort qef me dal e mi bu këto sene, se nuk e ni edhe veten rahat, ma shumë kur t'i kry, do më thonë, ushtrimet e mia, s'kam edhe fort kohë dhe lodhet njeri, se fundi i javës është çdo herë që energjia të hup, po ma shumë ka shtëpia me familje. Ndihesh më rahat. Më rahat. Bravo qoftë. Edhe kjo është një motivim i mesazh shumë i mirë për një djalë i ri 18 vjeçar në Gjermani. E tash pyetja eme tjetër që është pak si private kjo ndoshta. Erion, a më lejohet, besoj më lejohet. Me gjithë qef. E me sa po shohën ty kanë me të martu me mësit. Tash ta këshyrmi ku e kena fatin. Se po fati ti po te shtëpia po na e shoh vëlla, ti s'po dalësh e kërkon, që është fati. Ai te shtëpia s'vje kush me të lyp ty. Mirë e ki. A është qështu që po të them unë, ki mu martu me mësit apo ki me gjetë vet? Po tash, nashta edhe gjejmë vet. Nashta vjen koha ku duhet me dal pak, po normal se besoj që çdo 18-19 vjet duhet mi dhon pak ma shumë veprime për të ardhmen, ta na vjen normal që një moshë që nashta dush me dal edhe pak, më njoftu njerëz. Po, ku sa qikat janë të thonë, tash ta kisha unë, ta kisha unë, se thojnë mi rritë shtëpia tonë kohën. Se femnat sot s'e ndrojnë tjetër gjë. Me gjeti moshë ku më në shtëpi. Tjetër gjë s'dojnë. A po don ndonjë me ti bo do follow-sa, me të shkru vet. Unë? A po i don do çika me të bo follow me shkru ti? Në shkruajme? A i don? Ha? Pse jo? Po çika, ju që jeni tu mendu tash për me e pas Erionin, për me nejt te shtëpia, me i bo punë të shtëpisë. A i bo punë të shtëpisë Erion? E, me pas ku nashta e një moj. Po, ma shumë me ushtrime, A din çfarë punë shtëpisë di me bo, për shembull, t'ju them se ato i këshyrin këto kritere. Me la më shpërla këto gjona Ta fshi të pijen ta bëj glanc. Të pijen e bon glanc, e fshin të pijen e bon glanc. Tjetër, në i kështu maqinë tesha me la ma shumë. Valloj dështoj që ti Dështon, me hekuros. Ta prish elektrikën. Me hekuros. Jo, valla, s'ma don. As ata, me gatu në i në i spaghetti. Mo, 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 zoti, mos e bu. Nuk ban as ata. Ta prish frigiderin. E çka ban ti diçka tjetër valla, përveç se të pijen me fshi? Unë ushtroj, shkoj në shkollë, punoj, fshi të pija, Fshi të pija. Mundona. E, çika, Erion Veseli, e? Po. Apo Pik Veseli, që është e ki? Erion Pik Veseli. E, Erion Pik Veseli e keni në Instagram, ju që ndroni me e pas një djalë të mirë.